Qenushin, që është në kërkim të një miku të fuqishëm. Për parketet që duan të pastrohen në perfeksion dhe tapetet që nuk duan të fshehin surpriza. Si edhe për ata që janë në kërkim të qetësisë. Për ato interier që përjetojnë inovacion ose për shtëpi që thjesht duan një instrument të fuqishëm. Fshesa me Korend, më e mirë që kemi ndërtuar ndonjëherë. Mile, gjithmonë më mirë.